Kanë luftu për bashkim kombëtar. Na, bashkimi kombëtar nuk bëhet pa e çliru njëherë Kosovën. S'bohet. Ti ja bëjsh referit a ki gjak shqiptari, ti si thësha ki gjak kosovari. Qysh? Ti ja bëjsh referit a ki gjak shqiptari. Po le mos ma të tjetër është ai Po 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 vetë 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 Për mendimin tem, ata janë heroj. Sot është, nuk ka mo patriota, janë ata njerëz që punojnë për shtetin e vet. Në pjesën e sportit, pjesën e menaxhimit të shtetit, pjesën e menaxhimit, menaxhimit të resurseve që ka shteti jonë, ata janë patriot. Na duhet një herë për gjithmonë ta kuptojmë një gjë të tillë. S'pari duhet me ndre studion e juve këtu, pastaj me mendu për studio tjera. Edhe na, unë e po thom realitetin, jo me mendu për tjera. Si do që tjerë? Sa ka, sa ka në mund ke dy studio. Do të mendosh vetëm mas pari. Do të mendosh vetëm mas pari.